Përveç e Kosovës, këtë nuk ka arritur ta kuptoj ose nuk dëshiron ta kuptoj për shkak të populiste dhe për shkak të elektoratit. Kjo ishte pyetja që doja të bëja në fakt. Domthon kur Kurti e di këtë, atëherë pse insiston në këtë gjë, sepse po bëhet pengesë për avancimin e dhe ecim përpara të integrimit të Kosovës. Unë do të them vetëm këtë. Marrveshja franko-gjermane, nga çasti që ka dalë në skenë, është kuptuar shumë drejt nga Serbia, por ose nuk është kuptuar mirë në Kosovë, ose dikush në Kosovë nuk ka dashur ta kuptoj mirë. Çfarë dua të them? Esenca marrëveshjes franko-gjermane është përfshirja e Kosovës në organizmat ndërkombëtar deri në NATO. Serbia ka kuptuar shumë mirë këtë dhe prandaj e minon atë marrëveshje, qoftë me refuzim të nënshkrimit, qoftë me krijim të mini krizave në terren në veri, cilat i ushqen edhe Kosova me gabimet e veta taktike. Prandaj kam përshtypjen që nëse Kosova do të bashkëpunonte sidomos me boshtin anglosakson në hartimin e një administracioni pa kompetenca ekzekutive, nuk besoj që do të kishte forca në perëndim që do të mund të ndalin ecjen e saj drejt përfshirjes në organizmat ndërkombëtar. Dhe edhe një gjë, unë mendoj se përfshirja e Kosovës tazëm në NATO në një periudhë 2-3 vjeçare është më e rëndësishme se njohja nga Serbia, jo vetëm njohja de facto, por madje më e rëndësishme se njohja de jure, sepse Kosova aktualisht tash sa kohë, tash 10 vite është zënë peng e kësaj kërkese për njohje. Në fakt Kosova mund të jetojë edhe pa njohjen për Serbisë. Me këtë kërkesë Kosova është duke faktorizuar Serbin në kuptimin që ata të diktojnë dinamikat e zhvillimeve politike. Por në çastin që do të heqë dorë nga kjo kërkesë për njohje nga Serbia, ta thot hapur pa komplekse, pa nuk na intereson fare njohja nga Serbia, por përfshirja në organizmat ndërkombëtar, aty ku është mundur, ku nuk ka veto të Rusisë dhe Kinës, pra kam fjalën, deri në NATO, ky do të ishte përfitimi më i madh, fuqizimi i Kosovës subjektivitetit ndërkombëtar. Kosova mund të jetojë pa njohje nga Serbia. Ka raste të tilla, tazëm Tajvani nuk ka më shumë se 10 njohje. Vetëm 10 shtete njohim Tajvanin, por është një fuqi e jashtëzakonshme. Ndërkat që Kosova ka më shumë mbi 100 shtete dhe në bindjen time, fati i Kosovës nuk varet nga ajo nëse Serbia do të njohë pavarësinë e saj ose jo, por do të varet nëse do të përfshihet në organizmat ndërkombëtarë deri në NATO. Kjo është vendimtare për Kosovë. Profesor, të falenderoj shumë për këtë lloj qasje dhe qartësie për sa i përket rrugës që duhet ndjek Kosova, dhe është një rrugë që nuk ka arsye pse të mos ndiqet. Nuk e kuptoj arsyen sepse domethënë vendoset njohja përballë faktit antarësimit në NATO. Ka një arsye pse vendoset njohja, sepse shtetet europiane të cilat e kërkojnë njohen plani franko-gjerman për shkakun, që e kërkojnë njohen bilaterale, duan që ta qetësojnë gjendjen edhe të rritën atë frymën e bashkëpunimit në bazë të kartës bashkimit evropian që popujt duhet të ekzistojnë në paqe me njëri tjetrin. Një gjë që është shumë e gënjeshtërt dhe do ishte, domethënë, popujt të ekzistojnë paqe kur interesat e tyre konvenojnë me njëri tjetrin. Por nga ana tjetër është skenari ideal. Po, edhe në qoftë është edhe një absurd. Ky është skenari ideal, atë që thoni ju, ky është skenari ideal, do të ishte varianti më i mirë, por ja që Kosova pra, ka në fëqinësi në Serbinit. Se këtë po thoja profesorin ndëruar, ku është absurdi? Absolutisht. Absurdi është e pjesa që, pse duhet kure tha profesore, 10 veta njofin Tajvanin. Po Tajvanin e njofë edhe, unë e njofë edhe tje fletat e profesore, e fusim në analizë, pse? Sepse ka ekonomit fuqishme, ka teknologjit pa funda. Pra konkuron Kinën, e frikson Kinën për teknologji. Nga në tjeder, pse nuk po e njofin shtetet e bashkuara, pse nuk e njohin shtetet europiane, ato shtetet europiane Kosovën blok. Edhe ta imponojmë, domethënë ta nisim, jo mos e njihni juve një herë, edhe më pas ta njohim neve, po e njohim neve dhe e sjell Serbis e çon në mënyrë pakete. Merre tani do ta njohë këtë detyrim. Pse nuk bëhet kjo?